O vlo vjem, i rgjoja apo murgjit kanë thonë që vepra nuk o prej imanit. Nëse ti e bone vepra, nëse bone vepra nuk të rritët imani. Na nuk po themi kështu. Na po themi që nëse nuk e bone këtë vepër, ki mu dënu. Ndërsa i rgjoja, murgjia nuk thënë që ki mu dënu. Ata thonë se imani jytë është imani Ebu Bekrit. Imani jytë është imani Gjibrilit a.s. Na nuk po themi kështu. Na po themi që është shumë rrezik, kjo afër kufrit është me dalë. Dhe imani ty temelet janë shahadetit, ndërsa muret apo bllokat janë veprat. Nëse hiqen veprat, s'ka shtëpi. Po ka temel akoma, apo kuptoni? Më thonë ka dallim mes murxhive dhe elusionitit, edhe pse është vi shumë e hollë. Është vi shumë e hollë. Dënohen për mos praktikimin e këtyre veprave shtyllave të Islamit. Ndërsa murgjia ta thënë që dënohet, nuk dënohet. Ai thë imani e kompakt. Ai në xhenet ka me shku direktat. Por ne s'po thëjmë kështu, vllaja. Bile ka prej selivit se të kanë thonë, ai cili thot që imani rritet dhe paksohet, ai është larg prej irxhas. E na këto për e thejmi. Nëse fa namaz, nëse agjeron, të rritet imani, po thejmi. Kimu shpërblim e xhenet. Nëse nuk falesh, nuk kemi garanci që ti dhe të shkon në xhenet. Nëse donë Allah, të falë nëse donë, dënë. Që tu është ai vijë ndorë se me sakrificën e të dhe? Murgjive, apo?